Vlora, që to ko pra me një mision, i shkon te Dukagjini edhe vetin, dhe pse nuk ja dhat dy emnat që i keni kërku prej PDK-s. Pe këqyri përgjegjen e saj, shka me thonë, kur gjonë, s'di shka me thonë. Vetë me veti, edhe po ju garantoj që ajo s'ka pas emna, se PDK-ja nuk ka emën për president. Tash PDK-ja ka ra me Memli Krasniqin, Arianitin, që si thmijaqat rrugës o burr, nuk kanë emën për president. Mos mënoj me zbulu emën kur s'kini. I vetmi emën që ka mujt më propozu edhe që besoj unë Vetëvendosja kish mujt me votu, është Ramiz Lladrovci. I një familjes të madhe, një familjes patriotike, besoj që ato kishin votu krejt. Po PDK nuk e propozon ato, se e din që PDK kanë problem gjithmonë, shumë herët kanë problem me familjen Lladrovci, nuk e propozojnë ato. Ama për tjerë, kanë, nuk e di, unë kanë mujnë ata me propozu dikan për president. Shkruajnë në koment burrë edhe jo, nështë ajo të opozitës, kallxoni kanë mundet me propozu për president, se për besë unë e di që s'ka emna për president PDK. As LDK s'ka emën për president, as ata s'kanë. Për që ata nuk e kanë që emna, se jo për tjetër. Po s'kanë kanë e ngova të Tahirin, atë rrugën, ritmi rrugës numër 2 që është tash ylli i PDK-s, dhe ke Trump kish thonë Albini do të me konë krenar që po jeton në epokën e Hashim Thaçit. Thash, vetë me veti, kjo është budallaki e madhe me përmen hala Hashim Thaçin në burrë, si këta të LDK-s që po thojnë hala të thirrë në Ibrahim Rugovën. Aroni ka hecë, Thaçi një herë për një herë nuk është kërkun. Nuk mundesh me fitu në Kosovë vota ma me emën të Hashim Thaçit. Epoka Hashim Thaçit nuk e di shka mundet me thonë për epokën. Për sot me folë për Hashim Thaçin e ka votu në gjykat që e gjykat që e ka votu vetë e ka qu vetën në burg. Inshallah nuk e shoh asnjë njeri, asnjë shqiptar të mirë me votu një gjykat vetë e që e gjykat me qu në burg. Atin është, nuk e di çfarë epoke mundet me konë sot. Me thonë para një 7 vjetë, 10 vjetë, 15 vjetë. Oke, në rregull, dakord, a konë epoka atina? Fakt. Ama sot me folë për ta epokën Hashim Thaçit në ditën e sodit, nuk e di unë shka mundesh me thonë çfarë epoke, mundesh me konë kur njeri nuk është hiç në shpi, nuk është hiç në Kosovë. është me një burg që vetë e ka votu gjykatën, që e gjykatë e ka qu atje. A din, nuk, unë për veti nuk po muj me kuptu do të PDK-së, do të LDK-së, kur dalin për televizione, po hajde Albini krejt i ka keq, edhe për vetë po jo, si PDK ose si LDK, çka keni me bon jo? Jo, na nuk e dina çka kena me bon. Po edhe Albini se ka mirë, po nëse, në rregull, Albini nuk i ka mirë, po pajtona me juve, po jo çka keni me bo, jo la, na nuk e dina, po kur të vina në qeveri tani mësohëm na. Mara, a keni na ide, a keni na sen me dhonë, me thonë që po bre edhe na kem, a din Albini qëto të bon keq, na kena me bo të kundërtën, kena me bo diçka tjetër, kena me bo ma mirë. Jo, kur t'i vetë këta, shka keni me bo, jo, na nuk e dina. Veç qysh po dënë me orë në qeveri ju, kur nuk dini çka lypni e çka dënë me bo, bre. A din, do sene s'po muj me kuptu u burrë. Për besë nuk po ma rrok më matematika. Në që se ka në kush që për me unë bindë edhe shkruj në koment burrë, shkruj në koment, argumentu në sen se për besë nuk është ka ma rrok. Nuk kanë dy emna për president, lypin presidentin. S'kanë njerëz me bon president, lypin diçka shka s'e kanë. Kur s'e ki diçka mos e lyp bre hiç, lype naj ministria, lype naj drejtor burgit, a naj sen. Ama mos lyp bre president, se s'ki emna o burrë. S'kini as LDK, as PDK, as AAK e ma hiç se hiç. Ama lypni diçka çka, çka mundni me, me përballu. Se ministra s'keni, edhe emna për ministra nuk keni. Pa hajde qysh e gjoni naj dikun qështu, naj thmjas që si të rrugës. Ama, keni ra qaq poshtë, PDK nuk e ka asnjë njeri. Sot, me thonë, me kap një, me qitë në televizor në, edhe me një intervistë që din çka me fol, që din çka ka me ban t'ardhmen, që din nesër çfarë, nëse Albini bjen, vjen PDK-ja, çka ka me ban PDK-ja për, me Kosovën, nuk e ki asnjë burrë. Krejt intervistat që i sheh PDK-së e të LDK-së, krejt e majt zhagin Albin Kurti, çka ban Albin Kurti, kur ka hongër kaftjall, me kanë ka hongër, e, kur ka pi ujë, kur s'ka pi ujë, krejt qëto sene, a din, janë sene që nuk, nuk çojnë peshë o burrë te, te, te vota, te populli. S'mundesh ti 24 orë partia Me marrë veç me Albin Kurti, tu ja majtë votë Albin Kurtit, po s'mundesh me majtë burrë votë atina, se e ka t'rana. Nuk e keni një kandidat, një njeri që me thonë me dalë ala, wow, po dalë edhe pe qes dikan edhe po fol diçka. Çka ka me fol? Hala nuk njeva një, një njeri të PDK-së, a të LDK-së, të dalë në televizor me thonë, Shka do bre diçka shtesat për thmi, që për shembull për thmi, na kena me bo ndryshe. Po jo na kena me bo që që ka bo Albini, se na nuk dim. A din, është, është shumë interesant me, me ta. Pse të rrin njeri një orë në televizion, një intervist, edhe nuk e merr vesh çka, Çka ka thonë, çka ka folë, veç këta të opozitës janë. Një orë në intervistë rrin nuk e din çka, edhe ai vetë nuk e din çka të thonë. Edhe lypin thojnë na po dojna me ardhë në qeveri. Po qysh be po dojnë me ardhë në qeveri, kur s'jeni n'gjendje as, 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 as me folë, as me na kallxu çka keni me bo, çka. Jo, në, e ve, i vetmi sen që populli e kupton, Që ju doni me ardhë në qeveri edhe kurgjë tjetër. Ama çka bani me Kosovën, kërkush nuk e din. Se s'jep një spjegime më shumë. Veç ato, na doni me ardhë edhe u kry puna. Se jena mësu me vjedh 20 vjet, tash na u kanë harxhu parat, tash me nis pe fillimet me vjedh Kosovën. Tjetër sen unë s'kum ni prej juve. Nejse po ju përshëndes njëherë opozitë, kaloni bukur, deri në videon tjetër të ardhmen.